Prodhuesit shqiptar do të asistohen me qëllim që të përmbushin standardet dhe cilësinë kërkuar nga tregjet globale, si që janë vendet e bashkimit e Europian, Shëbëa dhe Kina, në mënyrë që të mos përbalen me refuzime të produkteve në kufi, si dhe të zgjerojnë hartën e eksporteve. Disa nga problematikat e hasura deri më tani, do të hynë në rrugën e zgjidhjes për mes programit global të cilësis dhe standarteve, i cili është shtrir edhe në Shqipëri dhe pozbatohet nga organizata e kombeve të bashkuara për zhvillim industrial Unido. Programi Global për cilësin dhe standartet është një program global që përfshin 12 shtete në të gjithë botën. Shqipëria është një ndër këto 12 shtete. Unido ka hartuar një studim në analizimin e përputhshmërisë të standarteve. Ky studim për Shqiprin ka rezultuar se arsyet kryesore për refuzim në tregun Europian, Shëba dhe Kin janë mësë shumëti për shkak të kontaminimeve bakteriale, pesticideve dhe etiketimet e paketimi. Për shkak se Shqipëria nuk mund të pajtojt me këto kërkesat të tregut, është e vështirë për eksportuesit që të arrin këto tregje. Tashmo me programin global për cilsin dhe standardet, ne ndërtojmë kapacitetet e sektorit privat që të kenë djenim bi kërkesat e tregjeve ndërkomtare dhe të jenë të afta të përshtaten me to si dhe gjithashtu të ndërtojmë kapacitetet të laboratorjeve lokale që të mundësojnë detektimin e pesticideve në produkte, të mund të zbulojnë kontaminimin bakterial dhe të certifikojnë këto produkte. Kjoj mundëson ata të hynë në tregjet globale mësë shumëti në tregun e Europian. Ky program dimon prodhuesit e vejgjel dhe të mesëm që të rrisin cilësine produkteve të tyre, të përshtaten me kërkesat e tregjeve ndërkomtare dhe të mund të profitojnë më shumë të ardhra. Oshë një projekt që realisht është fokusuar të cilësia. Cilësia është një fjalë kyqe që ne kemi nevoj për të në këtë moment që po kalojmë. Kemi nevoj sepse kemi dhe probleme më të mbla të cilësia. Pra cilësia është në nadhë par e ardhur më shumë për fermerët, e ardhur më shumë për bizneset e vogla dhe të mesme, e ardhur më shumë dhe për të gjetur trejje të reja me qmime më të larta, pra cilësia është një fjallë kyqe e mjaftë dhe mëzdoshme. Unido është një projekt që është fokusuar të cilësia. Programi financohet nga qeveria zvicerane për mes seko. Zëvëndës ambasadori zvicrës në Shqipëri theksoj se sektori bujësor në Shqipëri ka shumë potencial i cili duhet shfrëtëzuar për mes rritjes e cilësis dhe standarteve veçanërish në agrokulturë sfidat janë të mëdha. Por gjithashtu dhe mundësit dhe për t'i shfrytzuar këtë mundësi, Shqipëria duhet të jetë në të njitën linjë me standartet ndërkomtare dhe me masat që lidhen me cilësin dhe kjo zhvillim është zemra e këtij projekti që po implementohet nga Unido dhe Zvicra është e lumtur ta mbështes, sepse do të rrisë eksportet shqiptare, por gjithashtu do prodhojë ushqim cilësor për tregun për të gjithë qytetarët shqiptar dhe ndaj është shumë i rëndësishëm për Zvicrën. Ndërsa për Ministrinë e Bujqësisë, analiza e përputhshmërisë së standardeve është shumë e rëndësishme për politikat publike në vijim. Objektivi kryesor i ynë është rritja e eksporteve që sjell shtimin e pranisë së produkteve shqiptare në tregun ndërkombëtar, Objektivi është të arim 1 miliard dolar eksporte në vitin 2030 dhe jam e sigur që Unido do të nëndimoj të arim më shpejt. Analiza e pajtu e shmërisë standarteve është një dokument shumë i rëndësishëm të cilin do të përdorim për politika tona publike në funksion të këti qëllimi. Nga analiza e pajtu e shmërisë standarteve të kryer nga Unido sa i takon në refuzimeve në kufi, rezulton se gjatë periudhës 2010-2020, Më shumë se gjysme e pjesës totale të refuzimeve afro 58% ka qënë nga tregu i bëhe ndërsa Kina përbën 31% dhe SBA 11%